Mario Deda, vllai Julian Dedës së fundmi, ka dhënë një intervistë përballë moderatores Ester Byliku në një emision televiziv. Gjatë intervistës, Mario ja la të kuptohet se nuk ka qenë dakord me opinionet e Orin e Biajt, të cilin e ka quajtur opinioniste informative. Çdo të shtundet e marrë nga fillimi deri këtu ku jemi nuk jam dakord me thelbi se çfarë komenton Ori, shprehet e ai. Ajo komenton një ter informativ, më duket sikur nuk e sheh fare, por edhe kur e sheh nga ora 19 deri në orën 21, përpara prime-it në Instagram. Nuk sheh fare as në transmetim asgjë. Gjatë kohës së grimit më duket sikur shfleton faqen e Instagramit të Big Brother, shprehet Mario Deda. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.